Mirdita, sot kemi abetare dhe do të punojmë faqen 84. Kemi përsëritjen e grupit të 5 të shkronjave që kemi mësuar deri tani. Si fillim, lexojmë shkronjat e mësuara në shiritin e dhënë. Në këtë grup shkronjash, shkronjat e mësuara janë L, G, G, F, C dhe Q. Kalojmë në punimin e ushtrimeve të tekstit. Ushtrimi i parë kërkon të vendosim shkronjat që nuk kemi mësuar në kutizat e dhëna djathtas. Lexojmë kërkesën. Vendos në kuti shkronjat që nuk i ke mësuar. Si fillim, duhet të lexojmë tekstin e dhënë, që është një vjersh e vogël. Yll i vogël lart në qiell, duket por si zjarr në pyll. Sipër dheut lart qëndron, xixa xixa xixëllon. Si fillim, ju duhet të nënvizoni shkronjat të cilat ne nuk i kemi mësuar. Dhe pastaj, me kujdes, ti mbartni, ti kaloni, ti shkruani në kutizat e dhëna. Ushtrimi dytë kërkon të ndajmë fjalët dhe t'i vendosim në etiketa. Si që vemre, kemi një degës pejme e cila ka disa fjalë të shkruara. Lexojmë kërkesën, ndaj fjalët dhe vendosi në etiketa. Rregulli për të ndarë fjalët, kemi thënë, është një ngjyrë, një fjalë, një ngjyrë tjetër, një fjalë tjetër, dhe kështu me radhë. Si fillim lexojmë fjalët. Pastaj i shënojmë në etiketat e dhëna. Këtu, në këtë ushtrim, duhet treguar kujdes, pasi kemi shkronja dyshe. Kemi shkronjën dyshe L, G, të cilat duhet të kemi kujdes kur t'i vendosim në kutis, sepse ato shënohen në një kuti të vetme, edhe pse formohen nga dy shkronja. Dërsa në ushtrimin tjetër, lexojmë kërkesën përgjigju me shkrim pyetjeve. Si fillim, vërim figurën. Ju e keni mësuar mjaft mirë në orën e informatikës se çfarë vërejmë në figurë. Në këtë ushtrim kërkohet të emërtojmë pjesët e kompjuterit. Kemi numrat e përcaktuar dhe pyetjen përkatëse. Si quhet? Dhe kemi numër 1. Fjalët i marrim tek rrethori i fjalëve të dhëna. Pastaj duhet t'i vendosim me radhë. Numri 1 emërton figurën që është me numër 1 dhe kështu me radhë. Të gjithë faqen do ta plotësoni me shkronja shtypi dhe me laps. Faleminderit. Detyrë shtëpie në abetare do të keni të shkruani nga një rresht me shkronja dore. Pra me shkronja të vogla dore dhe me shkronja të mëdha dore, me të gjitha shkronja që kemi mësuar. Pra nga një rresht me shkronjen L e madhe doret, L e vogël doret. Pastaj përsëri me shkronjen G të madhe doret dhe G e vogël doret dhe të gjitha me radhë. Pasi t'i keni shkruar këto rreshta me shkronja doret, në fund do të formoni fjali me fjalët pëllumbi, gështenja, gjilpëra, sesi, këpuca, çorape. Përdor rezervat me ngjyra për të shënuar fjalët me të cilat do të formojnë fjali. Ndërsa, për të mësuar, përpiquni të mësoni alfabetin në faqen 98-99 në abetare. Sepse tani kemi mbërritur në grupin e 5 të shkronjave. Dhe jemi pothuajse në fund të alfabetit dhe duhet ta mësojmë mirë. Ju faleminderit, ju dua shumë.